Alo. E, alo, po, urdhëro? O Mero, si të kam edhe? E? O Mero, o mirë mirë, a më dëgjon edhe? Ore, nuk jam mirë, jam Almiri, ore. U, u, se kam katru numrin, se kam merë për Almer për... E? U, u, ti Almer, ti më njeri, e që bën numra, që bën kështu gjonash e? O, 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 Remi, po çfarë çfarë numër është thua, po mos më ngatro me qimin, ore. Po jo, jo, se të jof mirë ty më la, se... Ore, mu, për ty më ka pas fol gysi mua la, që një mirë thoshte danoqe e këtë gjinshë me të gjitha. E, po, po gysi më do shumë, më bre, ai më njeh vlerët mua, më respekton, më vlerëson. Ore, po le që thot gysi, ore, po, ore, po që, që e ke këto që bot tire edhe këto gjona, E, se po- ta shikutova. Po, po, pse, që, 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 që Ore, ka mos bërë? bëj sikur s'merr vesh, e kjo çe kishe qit atje tjerë. Po, Kush, Që që? që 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 të pëlcasin, po ajo pra foto me Aleksi për darkë. A, a, me Sorosin, o, po, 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 po. Po pra me me Sorosin me pra, po si e qit atë foto tjerë, o? E, po tash i këtë më dhanë burimet, atë që, që të thej Po mu. që që ku ti tregon burimet tjerë, çe burime kështu? Burimet kishin dhe foto tjera apo? Po, e? Shko gjet ti foto, ti tu pi ujun për darkë. Po mirë se ujë po pije, s'ka çfarë problemi Po ka. si që problemi ka, po e shohin gjunat, o qyry. E. E thonë do me se thënë, pas ka marrë punë Rama i ka ra Kartagjena, Po, pi o, o, ujë. Mua atë më dhanë atë nxorra se tash. Po kishe 700 foto tjera që kishe kam qenë tu qesh aty, Po, po. me kot verë aty më dorë, si zotnjella, Po, po, si shkon qetë këtë me ujë, u, u, imagjinoj, imagjinoj ta menoj ato, E? ka qenë dhe ujë qesme, se s'ka lek me pagu një shishe ujë, Je, je, po- u, me almer, me almer. E, po tash i çfarë të bëj një unë se. Ue, po mi, ue, ma e mene, ma e mene, që kom për të borë, E, po- u, që më ka heq na fal. truni kërë, ue, po mirë, mirë foto dhe, po si e shkove bonë edhe artikull, e? Po e peze artikullin nga burimet e bëra, unë ata më thanë. Ue, të morë treqi ty bashkë me burimet, e, se më qmene. Po ja, po, Ue, po mirë që bo artikull, po bëhet tamam vëlla, pse e bo fake news? po dale bre se nuk ishte fake news. Fake news ishte thash, po pusho. Po dale një... Pusho, e, pusho. Po dale... Ue, si pas kam thënë jo unë Aleksit, e? E po tash i... Ue, po ku ke pati mu t'i them jo në një tuje, vëlla, ku? Po, po, Më thuj, re. Po, po burimet ashtu më thanë, tash i çfarë të them dhe unë. Ue, jo ti Almer, ue, fshirë gjetë postimi, kaq po të them, oh, ose rregulloje. E po ja ta shikoj një herë disa deri aty se tash unë që po qesë. Shpejt, thash, shpejt, mos e të mor prap telefonin. Pa. Dhe di ç'a të bëj. E. Të vi aty ku je ke zyra jote, E. edhe të tërheq zvarrë që të ngelet vetëm i gisht. More vesh apo jo? Pa, pa. Ty. Pa. Hik, shpejt. Po, pa merak, pa merak. Ik, shpejt po të them.